Festat e fundvitit gjithnjë qytetarët i kalojnë larg ambienteve ku jetojnë, por janë të pak në numër ata tetovar që kanë vendosur që këto festat i kalojnë në ambiente familjare. Kriza ekonomike nuk e lejon një luks të tillë që një familje tetovare natën e ndrimit të motmoteve ta kalojnë në ndonjë qendër të shteteve të Evropës apo edhe në shtete sqinje. Në prag të festave të fundvitit, qytetarët e Tetovës thonë se kriza ekonomike ka bërë të veten. Prandaj edhe një pjesë e madhe e tyre do të presin ndrimin e motmoteve me familjet e tyre, duke festuar në mënyrë modeste. Këtë e kanë pohuar edhe qytetarët e anketuar nga televizioni Koha, të cilët thonë se festat e këtij fundviti do të kalojnë me të afërmit në shtëpi. Mendojnë familje. Si mendoni kushtet Po. më të mira janë? Jo, ku ka kushte për vjetin e ri. Nëse me këto pare që kemi, se ne festojmë vjetin e ri për hotele. Edhe si me mësone në për hotele. Në shtëpi me familjen. Si janë kushtet? Super i kemi kushtet. Shumë marrë të kalëm, që se kina, nuk kina dalëm në shpaj. Kushtet si duke të ditë? Valla, kushtet, pakës, deshohëm, dhe kun marrë, dhe kun keqë. Bashkë marrë së në tona, për të kanë marrë, për të kanë keqë. Si me thanë, si gati si çdo vjet që atajnë me familjen. Si duken kushtet këtë vit, më të mira apo më të keqe? Po tash kush si, duken kushtet e njëjta si vitet e kalume. Kështu që edhe besoj që edhe këto festa do t'i kalojmë si që kemi kalu edhe festat tjera. Këtu në qytet. Si duken kushtet këtë vit, më të mira më të keqe? Pa, si me thënë, pak më të mira, po jo, s'ka gjë, hiq. Këtë një loj. Si parere. Qa s'kun t'ko, fukaras, kemi pare për me festu. S'moj me festu. Kushtet si duken këtë vit? Kush gjo, hastent. Rrugës kemi, plak, benzin s'kemi, qa jo? Këtë e konfirmojnë edhe në agjencione turistike, prej nga thonë se rezervimet për të kaluar natën e vitit të ri në ndonjë qendër evropiane janë më të vogla se vitin e kaluar. Këtë e thonë agjencionin turistik Euroturist në Tetovë. Mund të them se këtë vit interesi pak është në rënje në krahasim me vitet e tjera për kërkesat, e kam fjalën për paketë aranzhmane që kërkohen. Megjithatë, njerëzit përsëri zgjedhin të lëvizin për fund viti, disa udhtojnë me udhtime individuale, domethënë bëjnë edhe vizitë familjarëve, edhe presin bashkërisht festet e vitit të ri. Gjithashtu, ne kemi menduar edhe me paketë aranzhmane ata që janë të interesuar, ofrojmë paketë aranzhmane me autobus në disa destinacione si Vjena, Praga, Borovec, Bullgari dhe të ndryshme. Çmimet e paketë aranzhmaneve me autobus fillojnë prej 159 euro për person deri 189 euro, varësisht nga destinacioni. Gjithashtu, ofrojmë edhe paketë aranzhman me aeroplan. Domethënë, kemi pas si top destinacion si vjet, edhe interesi ka qenë pak më i madh për Dubai. Kemi ofruar variante 4 netëshe, me çmim prej 849 euro. Dhe variantin tjetër me 7 net, qëndrim, fletje me mëngjes, me çmim prej 999 euro. Në ndërkohë, shumica nga qytetarët nga qyteti Tetovës shprehen se këtë festë do ta festojnë në ambient familjar ose në ndonjë nga lokalet e qytetit.